وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَنْ يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ إِلَّا أَنْ تَأْتِيَهُمْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ قُبُلًا وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَمَا أُنذِرُوا هُزُوًا. Elhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahun e madhreshëm e falenderojmë, prej tij ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë. Dëshmojmë se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, dhe se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i tij. Nderuar vëllezër, takohemi sot në ligjëratën e 20 me radhë në komentimin e surës El-Kahf, ku kemi arritur te ajeti 54 i kësaj sure, duke komentuar dhe duke nxjerrë disa dobi që janë të nevojshme për neve, për mi kuptu këtë ajete kuranore se çka ka për qëllim Allah i madhreshëm për me përçu tek ne. Në ajetën e 54 Allah i madhreshëm thot: وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. Sigurisht që në këtë Kur'an thot Allahu, ua kemi spjeguar njeriu çdo lloj shembulli, mirë po njeriu është kundërshtar i madh, pra kundërshton shumë më shumë se sa çdo krijesë tjetër. Fillimisht në rrugëllazën, kur flasim për Kur'anin, duhet me ditë se Kur'ani nuk është libër i thjeshtë. Kur'ani është fjalë e Allahut. Kur themi është fjalë e Allahut, i bie që është absolute. Në të nuk ka mangësi. Në të nuk ka diçka që është e shtume. Në këtë nuk ka diçka që është përmendur e mos ta ketë urtësinë se pse Zoti ja ka përmendur. Pra çdo send që është në Kur'an e ka urtësinë se pse Allahu e ka përmendur. Prandaj, nuk ka lënë Allahu asgjë pa përmendur që është në dobin tonë, po ashtu nuk ka lënë Allahu çdo send pa e përmendur që është në domin tonë që ne të largohemi prej saj. Prandaj, është e pamundur që dikush me lexu Kur'anin dhe me thonë që në fund nuk kuptova asgjë. Pra nëse një njeri i thjesht që nuk ka ndoshta shumë njohuri, nuk është shumë i ditur, nëse lexon Kur'anin, është e pamundur nëse bëhet i sinqert që me thonë se asgjë s'kam kuptuar. Ja, se Kur'ani është për gjitha kategoritë e njerëzve, për gjitha shtresat e njerëzve. Çdo lloj njeriu që e lexon Kur'anin në ta ka me përfitu diçka. Qoftë njeri i thjesht apo qoftë ndonjë shkencëtar i shtresave të larta të njerëzve në dituri. Pra edhe ai nëse lexon Kur'anin, është e pamundur që në fund me thonë, valla, krejt senet çka po përmend nga Kur'an kanë gjëra të thjeshta dhe që i kam ditur. Ja, Kur'ani është burim i pashtershëm i njohurive dhe i urtësive. Prandaj, nëse bëhen të sinqert edhe shkencëtarë që ndoshta nuk janë musliman, në fund kanë me thonë që me të vërtetë ky Kur'an, ky libër kona i çuditshëm dhe nuk kona produkt i njeriut, mirë po kona i qëndisur prej Allahut subhanahu wa taala që është i gjithdijshëm. Prandaj, Allah i madhreshëm në Kur'an ka përdorur mënyra të ndryshme të argumentimit të gjërave. Qoftë duke sqaruar gjanat përmes shembujve, qoftë për një gjë duke argumentuar në mënyra të ndryshme me vetëm qëllim që njeriu të ia bë sa më të kapur dhe sa më të thjesht përqimin e informacionit, pra që Zoti e ka pas për qëllim. Për shembull, Allahu në surën Yasin, po e marrim vetëm një shembull të thjesht për me kuptu. Allahu në surën Yasin për shembull ka thonë: "Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim." Erdhi njëri te pejgamberi alayhi salatu wasalam nga radhët e pabesimtarëve, që kishte marrë një asht, një kock me veti, që ishte e moqme pra e vjetër, dhe po e ban plohën para syve të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe po i thot: kush ka mundësi që ta me rinjallë
kur kjo kock, ky është bërë hije plan. Allahu tash po ja jep një argument që është i bollshëm në qoftë se dëshiron me kuptu. Çfarë thot Allah? Kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Thuaj që ti personi që po dyshon se ç'është ka mundësi ky mu kriju edhe një herë, thuj e krijon çaj që e ka kriju herën e parë. Pra për çka i të kriju ai herën e parë? Pra dikush që ka kriju diçka për herë të parë, as ka mundësi prapë me ripërtri ata? Pra ka mundësi. Nga se në qoftë se kapim logjikisht, hera e dytë e krijimit është më e lehtë se sa hera e parë. Pra në qoftë se kapim me logjikën tonë, edhe pse për Allahun kur gjë nuk ka të rënë, gjitha gjanat janë të lehta. E Allah po i thot, në qoftë se ti po dyshon se nuk kemi mundësi me kriju edhe një herë, thuj kush e ka kriju herën e parë. Pastaj Allah nuk po mjaftohet vetëm me këtë argument, po e bë argumentin e dytë, e tretë, që me vetëm qëllim që më ia bën atij sa më të thjeshtë dhe sa më të kuptueshme që me besu dhe me nërë dhe me besu. Shka po thot në argumentin e tretë? Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Shka po thot Allah? Pra në qoftë se argumenti i parë tu dok i pakapshëm dhe nuk ta mundsh mendjen që ai që e ka kryer herën e parë ka mundësi me kryer herën e dytë, Allah po i thot, shikoj tokën dhe qiellin. Krijesa gjigante, të mëdha. Ai që i ka kriju tokën dhe qiellin, as ka mundësi me kriju një krijesë thjeshtë edhe një herë. Pra tokën dhe qiellin kush e ka kriju? Ata po thojnë Allahu, por pra mas i pas ka kriju Allahu tokën dhe qiellin që janë krijesa jashtëzakonisht të mëdha. Në qoftë se ka me logjik, krijimi i tyre është më i vështirë se sa i njeriut. E qysh çaj që e ka kriju tokën dhe qiellin, as ka mundësi me kriju prap edhe një krijesë të re që është njeriu? Pra Allahu bie shembuj të ndryshëm për një gjë që më ja bën njerëzve sa më të kuptueshme atë që dëshiron me përçu tek njeriu. Po pastaj po thot Allahu i Madhreshëm, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Mirë, po njeriu është krijesë e çuditshme. Shumë e do polemikën, shumë e do kundërshtimin. Pra ndërun vllazën, pra më pejgamberi alayhis salatu wassalam një ditë shkon tek Aliu, që i kishte dhëndër. Shkon dhe i zgjon natën, për me fal namaz natë. Dhe kur po i zgjon tash Aliu çish po i përgjigjet pejgamberit alayhis salatu wassalam? Po i thot, oj dërgumi i Zotit, shpirtat tonë janë dorën e Allahut. Nëse dëshiron ai me na zgju, na zgjon. Nëse dëshiron mos me na zgju, na lën flet. Çka po bën pejgamberi alayhis salatu wassalam? Po del prej shtëpisë së tij duke i godit durt prej kofshëve të veta dhe duke thonë wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Sa kundërshtar i madh është njeriu. Sa shumë e do polemikën dhe kundërshtimin njeriu. Pra pejgamberi nuk e dinte që shpirtat tonë janë dorën e Allahut. A nuk e diti pejgamberi alayhis salatu wassalam që Allahu këndon me zgjuar dhe zgjon e këndon mos me zgjuar zgjon, nuk e zgjon. Pasi që të zgjaj më fal namaz natë, thuj Allahut shpërbleft edhe u kry puna. Pra s'ki nevojë me zgat muhabetin dhe me kundërshtu. Siç ka ndodhur me rastin e Ebu Hanifën, kur një person i tha Ebu Hanifës ittaqillah, tha tot jo Zotit. Çka tha Ebu Hanifja? A e kundërshtoi? Jo, i tha me të vërtetë ma ke dhënë një këshill që mos shumë të kemi nevojë. Prandaj edhe ne, kur dikush na këshillon, kur dikush na jep diçka që ndoshta nuk na pëlqen neve, ose na thot atë egon ton, na thyen atë egon ton, pra të bëhemi të sinqert edhe mos kundërshtojmë, që themi Allahu shpërblet. Nga se kundërshtimi apo dëshira e tepërt për të polemizu, natyrisht që nuk është e mirë. Prandaj dietarët kur folin për polemikën, thonë polemika është e qortume, por kemi edhe polemikë të lavdrume. Kur është polemika e lavdrume? Kur ajo bëhet për të mbrojtur diçka të fesë, për të mbrojtur një të vërtetë nga njerëzit që janë kompetent. Kur është e qortume? Kur bëhet polemika, kur bëhet debati, qoftë për të mbrojtur një të vërtetë, por nga njeriu që nuk është kompetent. Për shembull, dikush dëshiron me mbrojtë diçka të Islamit, mirë po nuk ka njohuri rreth rregullave të Islamit. Pra për këtë njeriu është më mirë mos në fol. Nga se duke dashur mi ndihmu Islamit, ai ban dama shumë. Pra kjo është e qortume. Në qoftë se nuk je kompetent, qoftë edhe e vërtet, s'ki çka folti për ta. Edhe e dyta, polemika e ndaluar është kur njeriu debaton për të mbrojtur diçka të pavërtetë. Pra e di që është e pavërtetë, prap shkak inati, shkak mendjemallësie, shkak arrogance, pra debaton
duke trilluar ndoshta edhe fakte të rreme, argumente të rreme, vetëm që me mbrojt atë që dëshiron, domethënë ta mbroj. Prandaj nderuar vëllezër, debati nuk është i mirë. Mirë, po debati është i lavdëruar dhe i mirë atëherë kur mbrojmë diçka që është e vërtetë dhe e mirë, në qoftë se jemi edhe kompetent për ta mbrojtur ata. Prandaj pastaj Allah i Madhërisht çfarë po thot në ajetin e 55: "Wa ma mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin aw ya'tiyahumul 'adhabu qabula." Po thot Allah, çka po i pengon njerëzit që me besu Allahun kur atyre i ka ardhur vërteta, i ka ardhur udhëzimi. Pra Kur'anin e kanë pranduar vetë. Pejgamberi Allahu ka dërgu për me asqaru fen, për me njoftu me Zotin, për me njoftu me ligjet e Zotit, për obligimet që i kanë ndaj Zotit, për ndalesat që i kanë ndaj Zotit. Pra Allahu ka zbrit libra të shenjtë, ka dërgu pejgamber, ju ka ardhur vërteta. Çka po i pengon njerëzit që mos me besu Allahun dhe mos me kërku falje? Pra Allah po thot, a dëshironi që Allahu më dërgu ndonjë dënim? Apo dëshironi me ju gjetë juve çashtu që shka i ka gjetë njerëzit që kanë qenë para juve? Ku Allahu i ka bë helaz duke i dënu në tërësi? Apo dëshironi që Allahu më afro ndonjë dënim para syve të ju? Pra në qoftë se nuk pranohet e vërteta, në qoftë se shfaqet e pavërteta dhe mbrohet e pavërteta, thën ligjet e Zotit, Allah ka mundësi pra me shkatru atë popull, edhe në qoftë se në ta ka ndonjë njeri të mirë. Pastaj Allah po thot në ajetin e 56: "Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa mundhirin." Ne nuk kemi dërgu, thot Allahu, të dërguar, përveç si përgëzues të njerëzve ose si çortues të tyre, si tërheqës së vërejtjes. Pra prej Nuhut alayhis salam, prej pejgamberit parë deri tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, puna e vetme e pejgamberëve ka qenë mi përgëzu njerëzit për të mirat që i bajnë dhe me ja u tërheq vërejtjen nga të këqijat që janë duke i bën. Asnjë pejgamber nuk ka shku tjetrin me morë me dhunë, me luftë, por me pranu të vërtetën. Ja, kjo nuk është puna e pejgamberëve. Pejgamberi e ka për obligim sqarimin. Asnjë pejgamber kur nuk ka regjistruar historia se e ka kap me dhunë dikan apo me luftë për me bë që me pranu atë çka është duke thonë. Ja, s'ka mundësi. S'ka mundësi edhe pse njerëzit thonë, shpifin, mirë për puna e vetë me pejgamberëve është sqarimi. Për këtë Allah ka thënë: "Rusulan mubashirin wa mundhirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul." Në surën Nisa ajetin 165. Allah po thot, këta të dërguam që i kemi dërgu si përgëzues edhe tërheqës së vërejtjes njerëzve, i kemi dërgu me vetmin qëllim që njerëzit nesër kur dalin para Allahut mos me pas argument dhe me thonë nuk e kemi ditë. Për çfarë arsye? Pra Allah i ka dërgu pejgambert mi sqaru njerëzve fen, obligimet që i kanë ndaj Zotit. Kjo është puna e vetme. Që nesër njerëzit kur të vdesin mos me thonë para Allahut, o Allah nuk e kemi ditë. E ke ditë sepse e ke pas Kur'anin, e ke ditë sepse e ke pas pejgamberin, e ke ditë sepse i ke pas hoxhallar të cilët ta kanë sqaru ato që e ka sqaru pejgamberi alayhis salatu wassalam. Prandaj Allah po thot: "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Surën Isra e 15. Kur nuk ndonojmë asnjë popull në qoftë se nuk ja kemi dërgu pejgamberin, në qoftë se nuk ja kemi dërgu argumentin që është libri, dijen, udhëzimin, asnjëherë nuk e kemi dënu atë popull. Prandaj nuk ka arsyetim në qoftë se e ki librin para vetes, mirë po priton me hap. Nuk ki arsyetim nesër para Allahut, në qoftë se e ki hoxhën afër vetes dhe ti priton me pyet, ose e ki xhamin afër derës shtëpisë dhe priton me shku me hap këtë derë xhamisë të bekume dhe me pyet dhe me pa njerëzit çfarë po bëjnë ta. Pra pritesa jote nuk është arsyetim para Allahut nesër se valla Zot nuk e kum ditë. E ke ditë sepse e ke pas Kur'anin afër vetes dhe i ke pas njerëzit që ta sqarojnë Kur'anin afër vetes, e që elhamdulillah të shumë. Pastaj Allah po thot: "Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhidu bihi al-haqq." Mirë po njerëzit e këqe, mohuesit, pabesimtarës, çka bën? E dojnë polemiken, e dojnë debatin, duke thurur argumentet kota të rreme vetëm që me mbosh vërtet. Mirë për kjo nuk mboshtet. Pra kemi njerëz na fatkeqësisht edhe musliman, në qoftë se diçka bie ndesh me interesin e tyre, edhe pse e din që është gabim, mendimi i tyre prapë nuk e pranojnë.
mundohen me gjetë argumente në lloj libre, në qoshat libra, thënie të dietarëve që ndoshta nuk i njeh as rrethi ku jetojnë, vetëm në qëllim që me mbrojt atë që janë duke praktiku. E kjo është cilësi e pabesimtarëve dhe njerëzve të këqij që Allah po i përmend këta jetë. Prandaj ndër vëllezër është cilësi e besimtarëve që kur ta shohin të vërtetën me sy, ta pranojnë. Dhe mos mundohen me thurr argumente të rreme të boshte me vetëm në qëllim që me mbrojt, siç është Shafiu rahimahullah, Imam Shafiu ka qenë një burr i madh. Thot çdo herë kur kum debatu me dikan, thot kam dashur që argumenti e vërteta më konë me ta. Që unë kur ta shë, ta pranaj. Nuk ka qenë arrogant, nuk ka qenë mënja. Kjo është cilësi e njerëzve të mirë, e njerëzve të devotshëm. Kur ta shohin të vërtetën, e pranojnë. Nga se duke e pranu të vërtetën, shkojnë në xhenet. E jo duke u munu me thurr argumente të kota, me vetëm në qëllim që me mbrojt mendimin e vet. Nga se duke mbrojt gabimin, ti nesër s'kish pëtim, po duke përqafu të vërtetën. Pastaj Allah në fund këtij ajeti po thot: "Wattakhadhu ayati wama undhiru huzwa." Mirë, po këta pa besimtarët i marrin argumentet e mia dhe ato gjërat që pejgambert ja kanë tërhequr vërejtjen prej tyre, i morën si hajgar dhe tall. Tallja ndërun vllazën është një temë e veçantë në vete. Mirë, po vetëm si isharet, vetëm si shenjë. Tallja, jetojmë në një kohë kur fatkeqësisht gjanat që sahabët, selefët i kanë konsideru vdekje, më mirë kanë pranu me vdek, se sa mi thonë disa lloj shprehje që ne fatkeqësisht jemi namazfalës edhe i thojmë vetëm sa për t'i bërë njerëzit të qeshë. Vetëm sa për me ja bën njerëzve të dashur fenë. Sipas neve, folmi fjalë të cilat ndoshta mund të na nxjerrin nga feja. Prandaj tallja, bërja hajgare me ajetet e Zotit, me diçka prej fesë, e nxjerr njeriu nga feja. Tallja me ndonjë person praktikues të fesë, ku ti ki për qëllim në nënçmimin e dispozitës e jo personin, nxjerr nga feja. Disa njerëz në kohën e pejgamberit alayhis salatu wasalam u tallën me disa shok të pejgamberit alayhis salatu wasalam. Allahu zbriti ajete kuranore. Wala in sa'altahum la yaqulanna inma kunna nakhudu wa nal'ab. Allah thot, në qoftë se i pyet, thojnë ata se jemi kanë duke bë hajgare. Kul e billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziun. Qysh a me Zotin, me argumentet e tij, me pejgamberin e tij po bani hajgare? La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah thot, mos u arsyetoni, nga se keni bë kufër, keni dal prej fesë pasi që keni besu. Pra feja është pikë vije kuqe. Nuk i lejohet askujt me tall, me bë hajgare dhe me qëndru në një vend ku tallet feja. Nuk i lejohet. Nga se në qoftë se ti dëgjon ndonjë tallje me fen, me xhenet, me xhehenem, me dispozitat fetare dhe nuk vetëm je duke hesht, vetëm qesh me ata, edhe ti e merr dispozitën e njëjtë. Tallja me gjërat e fesë është ndaluar rrepsisht dhe njeriu e nxjerr nga feja, nga se kjo është cilësi e njerëzve të poshtur, e njerëzve të këqij që janë tallë me kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me pejgamberin dhe me shokët e tij. Prandaj lutem Allahun e Madhreshëm të na falë, na mëshiron. Lutem Allahun e Madhreshëm që këtë Kur'an të na bëj prijes në këtë botë, udhërfyes dhe të na bëj pranver të zemrave tona dhe shokun më të mirë kur të vdesim dhe kur të dalim para Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.